Kapiten, nuk keni paguar taksat. Na vjen keq. Vjeljet kanë qenë të varfra dhe nuk kemi para. Prap me justifikime ju. Kontrollojeni shtëpinë. Po ti vetëm këtë ke? Ju thash, nuk kemi para të tjera. Atëherë mbaje këtë dhe dil për jashta. Unë kam urdhrat e mia. Ushtar, digjeni kasollën. Ja, ju lutem. Vazhdoni ju thash. Unë duhet të bëj detyrën time. Zoro! Ju e dëgjuat komandantin miqë mi. Vazhdoni atë. Po shkojmë. O, miku im! Mos doni të merrni karrocën? Ka mjaft para për të rindërtuar shtëpinë. I keni nga shkëlqësia e tij. Po, Zoro. Gracias, amigo. Eja. Me lësho! Pa tjetër, nuk do të mbaj më gjatë. Tani, poshtër, bëu gati të ndeshesh me mua. Një herë tjetër, miku im. Tornado! Zoro! Here. Shkëlqësia juaj? Atëherë, Don Carlos, ju si jeni dakord me ndëshkimin që kam dhënë për Don Heraldon? Don Heraldo është njeri i mirë shkëlqësi. Të sekuestroni të gjitha tokat e tij vetëm për një mosmarrveshje. Mosmarrveshje? Ai u propoq të më pengonte në detyrën time. Por shkëlqësi, unë mendoj se ushtria juaj po sulmonte vendasi që jetonin tokën e tij. Kahujat! Ata janë buburec, janë më pak se qend. Ata janë njerëz shkëlqësi, dhe për mendimin tim Don Heraldo ja bëri atë që duhej. Oh, vërtet? Atëherë mendimi juaj do ju kushtoj sa të gjitha tokat tuaja. Shkëlqësi, ju nuk mundeni të... Mundem, dhe e bëra. Ju keni një ditë kohë për të larguar nga Monterey, Don Carlos. Merreni. Jo, ju nuk mund ta bëni këtë, nuk është e drejtë. Tani vazhdojmë me punët e tjera. E ke raportin e taksave nga Kalifornia i Jugut? Ja, prap Zorroja! Më ka ardhur në majtë të hundës ai bandit me mask, Kapiten Ramon! Po, shkëlqësia juaj. Ja, është detyra jote e re. Ndoshta mund të gjejmë një gotë për rreshterin e qytetëruar. Ejani të pini një limonat të ftohtë rreshter. Bernardo, mbushi një gotë rreshter Garcias, ju lutem. Kana është shumë e rëndë. Don Diego, po t'ishe edhe pak më dembel, prifti mund të varroste gabimisht? Por privilegjim ka një çmim rreshter. Unë duhet të mendoj për shumë vetë. Dhe jo këtë e bëni mirë, ju jap hakun. Vetëm një të shpejt. Po nisem për në garnizon. Zorroja po shkakton prap probleme dhe governatorit i ka ardhur në majtë të hundës. Po dërgon një komandant të ri, kapiteni Ramon. Laloni! E ju, njerëzit e mi janë të uritur. Në emër të shkëlqësisë të tij guvernatorit, po e sekuestroi atë ushqim. Ky ushqim është për misionin, senjor. Qenë të ndyrë. Ju guxoni të kundërshtoni një oficer të shkëlqësisë së tij? Kapini!
O, të lutem, mos më thoni që Zorro po ju bezdis akoma. Mendoja se do e kishit kapur deri tani. Se mos o kam përpjekur unë. Më lini vetëm 2 sekonda të kryzoj shpatat me atë njeri. Para ishte poshtër dhe fantazm. A i godet dhe pasaj ç'duket. Ah, mbushe pra. Nxito, miku im. Kam etje. Pse e mbani atë këmbë drurin këtu, O, për mëshirë, besoj, a i dikur ka shpëtuar timat nga banditët. Një heroj vërtet, në fakt. Atje i ka gjithë ato shenja. Ha! Ato shenjat s'janë asgjë krahasuar me ato që do t'i bëjun Zorros kur ta kap. Haj! Haj! Priti këtë! O, shëndëri! Erdhi kapiteni Ramon. Edhe me sa shoh, më duket se ka të arrestuar. Po, të jorën. Unë vetëm shpresoj që të merret me ta derisa të kthehem unë. Miru pafshim, miku im. Ju të gjithë e dini pse jam këtu. Jam këtu nga që rajoni Los Angelesit është kthyer në një katastrofë të vërtet. Ju jeni një turp I vërtet për lavdinë e shkëlqësisë së tij, guvernatorit. Mirë, me qira fjalat e shfaqësimet pa kuptim të ushtarëve. Reshter, Zotëri? je me vones? Zotëri, isha... Silencio! Jo vetëm jeni vonë, por jeni dhe pa uniform. Mendoj se kjo do të thotë që sapo humbët rrogën e një muaji. Zotëri, isha... Silencio! Ose do t'ju fshikolloj me kamzhik si shembull për të tjerët. Si urdhron! Po pushoj me njëherë, zotëri! Ju dështak të mjerë. Nuk habitem që Zorroja ju vë në loj. Dhe ç'është më e keqja, kjo mungesë respekti është përhapur dhe tek fshatarët. E po, kjo do të marrë fund sot! Në emër të Zotit, kini mëshirë, kapiten. Këta njerëz punojnë për misionin. Nëse duhet të dënoni njëri, më dënoni mu. Mos më tundoni atë! Flakini jashtë këtë murg. Le të shënoj ky kamzhik kthimin e frikës dhe respektit në Los Angeles. Kapiten, shikoni! Zorro, a ish këtu! Kapiten Ramon, mirë se erdhët në Los Angeles. Atëherë çfarë dreqi po prisni ju hajvan të trash? Kapeni! Mos e lini të ik! Dua ca njerëz se ka I muri atje! Faleminderit, kapiten Ramon. Ju e bëni një bandit të ndjet I veçantë, por kam frikë se duhet t'i japim fund tani. Tornado, eja të shkojmë! Mos u afroni, miqtë e mi, kam kapitenin tuaj të çmuar. Ti ndërsire paci, po unë do të kap. Unë do t'ju sugjeroj atë ambathit, miqtë e mi, bëni një pushim të mirë. Me shpenzimet e kapitenit, sigurisht. Ne çumashët do ta mbajmë mend, senjor Zorro. Ha, e shikoni? A nuk ishte shumë e këndshme kjo gjë? Sulmoni ju putallenj! Sulmoni! Unë them se puna ime mbaroi këtu. Miru pafshim, miqtë e mi! Ai kriminal mendje madh me të zeza, por unë do ta marr hakun tim.
sa rrugë kemi. Edhe pak milje. Ferma është sapo del nga Los Angeles. Të mendosh që im shoqi Madi Don Carlos Pulidos duhet të ngasë vetë karrocën e tij. Ç'do të ndodhte sikur të shihnin zotrinjtë e tjerë? Do të shikonin një burr që është më shumë nga sa shohin shumica e tyre në pasqyrë çdo mëngjes. Por një burr që ka humbur të gjitha tokat dhe pronat e tij. Do të doje që të humbisja burrërin? Dikush duhet ta ngrinte zërin kundër mizorisë së guvernatorit. Po pse duhet të ishte pikërisht ti? Guvernatori na mori gjithçka që kishim. Fëmijë tanë të gjorë. Ja, merë këtë! Të lutem, Niko, rrinë tani. Po bën shumë zhurmë. E po mjaft të mbyllë perden. Ndonjë ditë tjetër, por jo tani. Ndoshta po t'i shkruaje shkëlqësisë së tij dhe t'i kërkoje të falur? Nuk do të bënte punë. Guvernatori po përdor çdo pretekst për të marrë toka dhe pushtet. Gjëja më e mirë për ta është të jenë sa më lart jetë e mundur nga San Francisco. Të shkoj me kal deri në Camino Real? Baba, por është jashtë, është 1 milion gradë. Nuk më bëhet vonë. Miku im I vjetër, Don Carlo Pulido, vjen sot dhe unë dua që ti ta shoqërosh. Ai ka dalë kundër korrupsionit të guvernatorit dhe si pasojë ka humbur gjithçka përveç një ferme të vogël këtu pranë. Një njeri ka shtrime meriton që të vijë në një mënyrë disi fisnike. Mua më duket se ai duhet ta mbante gojën e mbyllur, apo jo? Ngriu në këmbë dashpuar I pa shpirt. Se mendoje që I mbirë do të ishte kaq I pandjeshëm. Baba, të lutem qetësou. Mos do doje që unë të isha një bandit si Zoroja? Ai bën në mënyrë të fshehtë atë që shumë nga ne do donin ta bënin hapur. Edhe pse do të kushtonte shtrenjtë, do të doja të ishe si ai. Dakord, baba. Kjo do të ishte shumë e mirë për të dyne. Tani shko. Mirë, tani po shkoj. Duhet të mendojmë për miqtë tanë, jo për veten tonë. Qetësohu, Bernardo. Nëse I mat nuk do mbërtiste mua, me çfarë do të merre gjithë ditën? Zotri, Reshter, a e keni njoftuar popullin? si urdhëroni? Një shpërblim për 100 monedari për kapjen e Zorës, zotri. Siç keni urdhëruar ju. Shkëlqyeshëm, ai bandit duhet të paguaj për çmimin e arrogancës së tij dhe unë vetë do t'i marr ato para, personalisht. Kjo është për kapitenin Ramon. Past më shumë sukses me çmimin se sa pati me gjithë ushtrinë e tij. Diego, miku im, ç'ne zgjuar që tani? S'ka vajtur as mesdita. Po nuk është as pak e këndshme, miqtë e mi. I mat do që unë të shkoj të takoj miqtë e tij në gjithë këtë vape, kuptoni? Lëre fare më mirë. Jo e dini se si është puna. Duhet të mos mbeten pa para. Vetëm nëse do të kapësh zorrën dhe të fitosh pasurinë tënde. Ke dëgjuar për çmimin? Një çmim? Për Zoron? Kapiteni Ramon ka ofruar 100 monedha ari për këto që kap zorrën. E merr me mend besoj. Edhe kostumi im kushton më shumë. Ndoshta, po mos të vinte ka qere keq. Veç kësaj që të ndjekësh një bandit për të marrë para, duket pothuajse si një punë. Po, miqtë e mi, të shpresojmë se do ta jetojmë jetën tonë pa bërë ndonjëherë nga këto gjëra të rëndësishme. Prisni një minutë. Kjo është vërtet ajo që duam ne apo? Duhet ta mendojmë, Bernardo. Por unë dhe miqtë e mi duhet ta mendojmë pak edhe nga pak këtë gjë. E kam radhën unë për tek dritarja. Hajde tani, erdhi koha. Do ketë ujqër këtej? Mos bëj si fëmijë tani. Këtej rrotull mund të ketë vetëm Kojota. E dëgjon, ja ku është një. Nuk ma merr mendja. Ajo nuk ishte Kojot. Ec, Bernardo, unë duhet të bëj ç'të mundem që këtu. Po thuaj se më rritëm në Los Angeles, zemër. Pa shiko, ja ku po vjen një kalorës I ri. Përshëndetje, Don Carlos Pulido. Unë jam Don Diego de la Vega. Diego ja imi vogël, pa shiko sa që në ke rritur. Unë s'të kam parë që kur ke qenë I vogël sa Niko ja im këtu. Që n'ka djali mirë. Po ç'është kjo, djalosh? Nëse do t'i fshesh parat nga banditët, gjej një vend më të mirë se sa tek veshi, shoku im. Wow! Ndoshta ti se mban mend fare bijën ti me Luizën. Ju
të dy se keni parë njëri tjetrin që kur keni qenë të dy në Pelena? Nën! Jo, nuk besoj se e kam parë. Baba, Siva thot që duhet të lëvizim. Ajo mendon se mund të ketë bandit. Ku? Ku ka bandit? Shpejt, Carlos, shkojmë nxito. Mjaft tani, jam I sigurt që jemi të sigurt për sa kohë Don Diego është këtu. Kapini! Rethojini! Menoni lekët! Mos të largohet njeri! Prapë suri! Ja, hec, ja! Heroin! Ha! Ai! Miro pashim! Kimi I qelbur! Do të ndrequn Kapiteni Ramon, ky shërbëtori na njofton se Don Carlos Pulido dhe familje e tij po sulmohen nga banditët. Don Carlos? Ha! E njoh këtë emër. Ai është tradhtar. Guvernatori s'do të më falenderonte, po ta ndihmoja. Zotëri, ne s'do bëjmë asgjë? Nëse Don Carlos nuk do të mbështeste guvernatorin, s'kapse ushtria e guvernatorit të ndihmoj atë. Le të bëjmë banditët çfarë të duan me të. Po atje është edhe Don Diegoja, dhe ai është miku im, zotëri. S'më bëhet vonë fare. Niko! Mere këtë, bandito! Mjaft! Asnjë të mos lëvizi! Hidhini armët, senjor! Unë nuk kam frikë nga ju. Ju jeni një burr trim, senjor, por ju haroni. Ju nuk jeni vetëm këtu. Ti derrin dyr! Unë do t'ju bëj të ma paguani këtë ofendim, senjor. O, vërtet, a? Zorro! Zotëri, Çfarë? Ti po thua që Zorroja është atje? Shërbëtor patru, pse nuk the që në fillim? Reshter, shalo me një herë kuajt! të gjitha trupat në përkuaj, nisemi! Zorro? Banditi? Po, Zorro! Të kam mbetur edhe një goditje. Të sugjeroj të mendohesh mirë, dashur bandit, se kë ke frikë më shumë. Mua apo ata? Jepi, Zorro, jepi! Shkëlqyshëm! Kabeni! Po, ashtu! Mere këtë! Shiko çfarë? Zorro, kujdes!
mik i vogël. Po e shoh se djali juaj ka trashëguar gjithë guximin tuaj, zotri. Por shoh që edhe vajza juaj ka trashëguar gjithë bukurinë e gruas tuaj. Shiko Siva, ky po që është kali vërtet. Më lejoni t'ju kërkoj ndjes për këtë sjellje të ashpër në Los Angeles. Unë jam Zorro, ndërsa ky është kali im, Tornado. Më fal, po ju kush jeni? Don Carlos Pulido. Më lejoni që t'ju njoh me gruan time, Dona Catalina. Gëzohem, zonjë. Imbir, Niko. Të kam një borxh, mik i vogël. Dhe vajza ime, Luiza. Aq trime sa dhe bukur, zonjush. Të lutem, përmendesh i mëson këto shprehje? Varet nga rasti, po të më bëjnë punë? Ndoshta paksa. Luiza... Nëna juaj ka shumë të drejtë. Unë kam një kërkesë. Do të ishte më mirë për të gjithë që ju të harroni se më keni parë, më kuptuat? Edhe mos e vrisni mendjen për këta bandit mjeran. Ushtarët nga kazerma do të vinë shumë shpejt. Ata erdhën! Dhe ti, Zorro, je i arrestuar! Dilni nga krahët, shpejt! E dua të kapur Zorron! Zorro! Më bëhet qefi që tani jeni të sigurt. Atëherë për tani, miru pafshim. Ai është në kurth tani. Po, në shenjë! Çfarë? Kapeni! Kapeni! Si je, miku im i dashur? Do të bëj atë që po mendoj dhe unë? Po, dhe do të jetë hatashme fare. Jeni shumë të këndshëm, miqtë mi, por unë tani më duhet të iki. Miru pafshim, djema! Ndiqeni! Ndiqeni, budallaj! Shpejt, ura, shkoni! Jo, as që bëhet fjalë që do të ndodhë kjo. Shkoj! Niko! Ti harakat i keq, ti ndihmove një bandit që të ikte. Ai na shpëtojnë! Jo për shumë kohë. Unë do të të arrestoj ty dhe gjithë familjen tënde. Ai, ju lutem, kapiten Ramon. Të mos bëhemi të mërzitshëm tani. Doni vërtet që të merret vesh që një djalë 8 vjeçar ndaloi një tokë të tërë me ushtar? Kush jeni ju? Don Diego de la Vega, kapiten. I mat Don Alejandro dhuroi tokën ku është vendosur aktualisht kazerma juaj, kapiten. Mund t'ju siguroj se guvernatori e vlerësoi shumë këtë gjë. Ndërsa këta zotrinj janë miqtë e Timeti. Shumë mirë. Atëherë mendoj t'ju toleroj.
Sigurisht, për këtë pres një farë mirënjohjeje. O ti! Po sigurisht, kapiten. Kur i mat të marri vesh se si ja o tregoj qefin këtyre banditve, do ta çmoj shumë, ti jeni i sigurt për këtë. Unë e kisha fjalën për... Ushim? Pije? Po patjetër, kapiten. Merrini këta bandit dhe unë do të sigurohem që për ju edhe trimat tuaj sonte të bëhet një feste jashtëzakonshme. Shkëlqyeshëm! Shumë mirë. Reshter, merrini me vete këta banditët, por kjo çështje nuk do të mbyllet ende me kaq. Më ndjeni që ju ndërpreva, Don Carlos? Ju mund të mos jeni luftëtar i mirë, Don Diego, por ju flisni me aftësitë e një diplomati. E për çfarë nevojitet kjo? Hej, të paktën nuk je në burg, Trimosh. Ju jeni shumë i sjellshëm, Don Carlos. Bernardo, a mund ta çosh të lutem karrocën në Los Angeles që Don Carlo ja të vi me kal, siç i takon një zotërie të vërtet? Gjaketa ime e preferuar, që ka prishur fare. Shkëlqësia juaj, jeni sigur që është punë me mend kjo? Konfiskimi i tokës së misionit nuk është gjë e pëlqyeshme. Misioni e kaloi kohën e vet, Adolfo. Ata morën tokën më të begat, por nuk mund ta mbrojnë. Atë e bën ushtria jonë, kështu që ne duhet ta marrim atë tokë, apo jo? Unë besoj se po, por... Zotërinjt le të kundërshtojnë, secili që do të kundërshtoj do bëhet tradhtar kundër meje, dhe si ndëshkim ati do t'i merret toka. Kjo duket punë e rrezikshme, shkelqësi. Ju i keni marrë njerëzve gjithë ato toka. Dhe do të marrë edhe më. Çdo ditë pushteti im rritet, dhe çdo herë zotërinjtë më kanë më shumë frikë. Po sikur njerëzit të rebelohen kundër jush? Zotërinjt, një tuf dhe mbelësh që as nuk vishen do të vetë. Nuk ua kam frikën atyre. As një dhe askush s'mund t'i mbledh bashk ata. Po si kur ta bëj Zoro. Çfarë Zoroja? Ai është një ndacak asgjë më shumë. Ai nuk mund të mposht një ushtri. Veç kësaj, jam i sigurt që kapiten Ramon e ka kapur tashmë. Don Alejandro, mik i vjetër, batë mirë që dërgua djalin tuaj Don Diegon që t'na shoqëronte. E po e kuptoj që s'u ka bërë shumë punë për banditët. Po nuk ishte faji im. Kali im lëvizi pa pritur, baba. Dhe ti u rrëzove, një kalifornian që nuk di ta ecë me kal. Don Alejandro, si që dini Zoroja u shfaq dhe i largoi banditët. Lavdi Zotit për këtë. Ja, Zoro është i mrekullueshëm. Ja, dhe Luiza mendon se ai është i pashëm. Nuk është ashtu as pak. Po. Oh, Zoro im. E po të paktën mbërritët shëndosh e mirë. Edhe pse pata frikë se kapiteni Ramon mund të hapte probleme. Duket se i pëlqen Luiza. E kuptoj arsyen, por mund të ketë një zgjidhje ideale. Diego, mund të flas pak me ty? Po, baba, si është puna? Diego, unë jam plak. Dhe është koha që ti të bësh i përgjegjshëm dhe të gjesh një grua. Polidot janë miq të vjetër dhe do të më pëlqente shumë nëse... Mirë, baba, mirë. Nuk ke përse të bëhesh kaq dramatik. Ej, Luiza, baba i mendon se ne duhet të martohemi. Kështu që nëse ti je dakord... Çfarë më fal? Diego! Çfarë? Këtë doje apo jo? Unë jam i pasur, ajo shumë e bukur, t'i japim fund kësa historie. Nuk mund ta besoj këtë gjë. Au! Por çfarë dreshin do të thotë kjo? A do të mendohet ajo për këtë propozim apo jo?
Bernardo, dua të ma heqish sysh atë. Po pse çfarë bëra unë? Këta djemtë e sotëm. E keqja është se unë kam frikë se kapiteni Ramon nuk do të tërhiqet kaq lehtë. Mundësia ishte me të vërtet sot. Zoron e kisha mu në dorë. Po, zotëri, deri sa ndërhyrja i voglushi Pulido. Edhe atë mund ta kisha shfrytzuar për të mirën time, bashkë me motrën e tij. Ajo është me të vërtet e bukur, Reshter. Po, ajo është, zotëri. Për ai Don Diegoja ngordhalaq më prishi punë. S'ka gjë. Unë prap do ta detyroj Luizën të martohet me mua. Merr një pullum, Reshter. Keni uri, zotëri? Don Alejandro ka dërguar një pap të mirë. Një pullum postier, Reshter. Sirën, zotëri! Governatori ka shkuar në Santa Barbara për punë. Mendoj se do të jetë shumë i interesuar për ato që unë do t'i them. Ishte një ditë kaq e lodhshme, Siva. Po, është e vërtet, zonjush. Na shpëtoi një bandit i shpejt. Një djalosh i ri pasanik ju propozoi për martesë? A mund ta besosh këtë? Ai njërisja ka haberin. Një vajzë meriton pak romans në jetën e saj. Po, zonjusha ime. Siva, më thuaj të vërtetën. Si dukem unë? Shumë bukur që këtu ku jam unë. Mirë mbrëma, zonjusha Luiza. U përpoqja t'ju qëndroj larg, por ishte krejt e pamundur. Ndoshta ju doni vetëm pak ndihmë. Prapsuni. Jo, Siva, jo, s'ka gjë. Jam e sigurt që zoti Zorro nuk do të na bëj keq. Ai ishte armiq i guvernatorit, po i gjetën këtu familja juaj do të përfundojë në burg. Po i gjetën këtu, atë do ta vrasin, por ai gjithsesi ka ardhur. Zemra nuk ka që të zgjedh në këto çështje, zonjush e dashur. Por mjaft tani, Siva, mund të largohesh. Nuk mund të rria dot pa ardhur. Nuk rreshtja dot së menduari për ju, zonjush. Edhe unë ndjeva të njëjtën gjë, Zorro. Po, Siva ka të drejtë. Gjëja më me mend që mund të bëni është të më dëboni për gjithmonë. Për të mirën tuaj, zonjush, unë do të hikja menjëherë. Por zemra nuk më lejon t'ju dëboj. Atëhere zemra ime është shumë e kënaqur, zonjush. Ai kali, ngjansi, tornado! Kjo do thotë që Zorro është këtu. Ura! Po. Ju e dini që kjo gjë veç mund t'ju trishtoj ju. Gjithçka që di tani është që jam më e lumtur se kur. Atëhere, zonjush, nëse më lejoni... Niko! Ej, unë doja ndeshje me shpata. Po të kishte qenë dikush tjetër, miku im i vogël, do të kishte pasur për leshe, por tani për tani... Zorro! Do të kthehem patjetër, Luiza. Ndërkohë mendja ime do të jetë vetëm tek ti. Edhe imja me ty, Zorro. Edhe imja me ty, Zorro. Ishte qasti më romantik i gjithë jetës time dhe ti e shkatërrove. Au! Shkëlqesi, një mesazh nga kapiteni Ramon në Los Angeles. Çfarë thot? E ka kapur tashmë Zorron?
Kam frikë se jo shkëlqësia juaj. Kapiteni Ramon njofton se Zoro u ka shpëtuar ushtarëve me ndihmën e familjes Pulido. Dreqi! Unë u marrë tokat, u marrë parat, dhe përsëri ata njerëz më kundërbihen. Dhe ky Zoroja është më i keqi nga të gjithë. Bëni gati karrocën, do nisem për në Los Angeles sot. Do shkoj të kujdesem vetë që ky Zoroja të marrë fund. Oh, çfarë nate, Tornado! Edhe çfarë vajze! Merë, hamshori im. Po, duke shumë i fort. Pelat nuk do të bëjnë dot ball tani. Të lutem, mos bëj kështu. Të lutem, ishte natë shumë e gjatë. Mirë, e di që u tregova i pakujdesshëm, por po të mos ishte Nikoja, mund të më kishin kapur. Por tani jam tepër i lodhur për stërvitje, të lutem. Bernardo, si njeri që nuk flet, ti je shërbyesi më i pasjellshëm që ka pasur një zotëri si unë. Gati të ndërshkohesh. Pra do bë kemi një seancë nga këto, apo jo, ha? Gjuna, mua më pëlqejnë shumë këto pajisjet. Ha! Një tjetër feste madhe në fermën e Diegos. Aha! Ha! Ti lufton me shumë forcë, Bernardo. Unë mendoj se ajo Siva të ka ndezur gjakun, kështu? Ha! E gjeta! Ajo është grua e shkëlqyer, ta dish këtë. Edhe kam përshtypjen se ajo do të jetë shumë e kënaqur për ty, i dashur. Po, ke të drejtë, Bernardo. Në fakt duhet të rruhem. Ki kujdes, shkëlqimi duhet jeti përkryer. Po, kaq mjafton. Një uniformë shkëlqyer për kapitenin më të fisëm të ushtrisë së shkëlqësisë së tij. Po, zotëri, zënjëshja Pulido nuk do t'ju rezistoj do, zotëri. E saktë, Reshter. Gjithsesi, nëse do përpiqet, un kam mundësi të tjera. Diego, ç'të ka sjell në fermën tonë të varfër? Babai im do që të provoj sërish mënyrat e vardisjes. Ju premtoj se do të jem shumë më romantik sa i here, zonjush. Atëhere po ju lë vetëm. Eja, Catalina. Ai është i ri, i pasur, i pashëm. Pa, i s'ka haber fare. E di.
Zonjush Luiza... Diego, prit. Ti e djali mirë, por unë duhet të jemi sinqert. Nuk ka për të funksionuar. Shiko, unë mendoj se ndjenjat e mia janë për Zorron. Po, për banditin? E di, është marrëzi, por që mund të bëj? Ai është i mrekullueshëm. I pashëm? Oh, shumë i pashëm. Trim? Si një luan. E po atëherë, që mund të bëj unë? Me sa duket Zoroja është shumë më burrëror se sa unë. Diego, më vjen keq. Jo, nuk ka gjë. Në fakt, jam më i lehtësuar. Më hoqe gjithë tensioni, zonjush. Më bëhet shumë qefi që më kuptove. Sigurisht. A mund t'ju bëj një sugjerim të vogël? Çfarë? E po, baballarëve tanë do t'u bëj qefi si kur t'kujtonin se unë po ju vija rrotull. Pra ti do që ne të shtiremi? Ta pranojmë. Një ditë mua më duhet të gjej vajzën e dur, kështu që më duhet të praktikohem. Ti mund të më japësh ca këshilla. E pse jo? Do t'jetë argëtuese. Mirë, prit sa të bëhem gati. Don Diego, gëzohem që po ju shoh. Luiza ime e dashur. Keni ardhur të më thoni ndonjë gjë? Dale të marr kitarën time. Zonjush e mrekullueshme, është pranverë në Kaliforninë e Jugut, dhe teksa po vija këtu i rrethuar nga drita e diellit, lulet dhe zogj që këndonin, mendoja se s'do të shija një gjë kaq të bukur në gjithë jetën time. Deri tani, kur shikoj fytyrën tuaj të mrekullueshme, zemra ime shkrihet fare. Gjeta këtë trëndafil, delikat, rëzëllitës, më i bukri në gjithë kopshtin tim, por sa keq, a i vyshket për para bukuris suaj të përkryer. Na e shpifi kë! Më vjen keq, më duket se nuk di ta bëj fare këtë gjë. Jo, ti duhet vetëm të praktikohesh, kjo është shumë praktik, madje, dhe prandaj jam unë këtu, apo jo, vazhdo. Mund të vazhdosh. Zonjush Luiza. Kapiteni Ramon, cili është kuptimi i gjithë kësaj? Do t'i bie shkurt, zonjush. Unë mendoj se jeni e bukur dhe e ndjej që do t'i ishit gruaja ime e përshtatshme. Faleminderit për komplimentin. Kështu që, po ju bëj nderin që t'ju kërkoj dorën për martesë. Dhe përgjigjja juaj, zonjush? Ikore ti! Kapiten, si që mund të shihni, unë e kam një pretendent tashmë. Nëse mund të quash ashtu, dil jashti burr koti, ose do të them ushtarëve të largojnë. Kapiteni Ramon! Nuk ka gjë, unë po shkoj, unë nuk dua probleme. Do të shihemi më vonë, Luiz, dakord? Kapiteni Ramon, mund t'ju kujtoj që baba im është një zotëri. Ashtu është, një. Dhe më lejoni t'ju bëj të ditur juve, zonjush, që shkëlqësia e tij ka marrë vesh që familja juaj ndihmoi Zorron t'i shpëtonte ndjekjes. Dhe nëse ju nuk martoheni me mua, zonjush, unë ju siguroj që ju dhe gjithë familja juaj do të arrestojni menjëherë si tradhtar. Pa daleni ta marrë vesh, kapiten. Ju po përpiqeni të më bëni shantazh për t'u martuar me ju? Unë jam duke ju bërë një nder juve, zonjush. Dhe unë po ju bëj nder juve, kapiten. Dilni jashtë! Si guxoni të më flisni mua me atë ton? Unë jam një oficer i shkëlqësisë së tij. Ndërsa unë, kapiten, jam një pulido. Këtë do të ma paguani. Thash të dilni jashtë, kapiten. Apo doni më shumë mësime flamengoje? Ju sa po bët gabimin më të madh të jetës. Pa shiko, kapiten. Zorro! Një oficer i shkëlqësisë së tij që kërcënon gra dhe fëmijë të parmatosur. Reshter! Zorro është këtu! Sulmoni! Kam frikë se ushtarët tuaj janë të lidhur për momentin, zotri. I poshtër, më kërcënon mua me shpat, ndërsa unë s'kam. E po, kjo është edhe ajo gjë që po ju bëni t'ju atyre, por në rregull, unë po hedh timen.
Liza, sa po e mora vesh... Oh! Çka ndodhur këtu? Kapiteni Ramon, po përpiqej të më detyronte të martohesha me të. Po Zoro ja tregoi vendin, me të vërtet. Oh, jo. Kjo është një katastrofë e madhe. Baba, si është puna? Sa po dëgjova që guvernatori është duke ardhur për këtu në Los Angeles. Kur ta shoh këtë, ai do të na quajë të gjithëve tradhtar dhe do ta fusë në burg për gjithë jetën. Oh, Zoti i madh. Oh. Çfarë duhet të bëjmë tani, Zoro? Baba yt ka të drejtë. Ferma nuk është më e sigurt për ju. Duhet të shkoni në mision për të mbrojtur zojull. Por juve ç'do të bëni? Unë do të bëj një plan për veprimet e mia, zotri. Vetëm shpresoj që të më funksionoj. Tornado, le të shkojmë! Me në fund, jeni mirë, kapitan? A i përpindësh i maskuar më poshtëroj për ajer të fundit, Reshter. Për hapni fjallën, 1000 monedha ari për kapjen e Zorës, gjallë ose vdekur. Mundësisht i vdekur. Po, zotri! Të lutem zemra ime, eja dhe ti me ne. Jo, Katalina. Kjo është toka ime e fundit. Edhe unë jam zotri. Unë nuk do të largohem më. Baba, të lutem. Dua të qëndroj dhe unë. Jo. Tani shkoni familja ime dhe siguroni, zemra ime do të jetë me ju. Santa Maria, 1000 monedari, gëzuar! Qoftë se e kërkojmë të gjithë, do ta gjejmë shumë shpejt. Do të bëhemi të pasur. Të paktën më të pasur se sa jemi. Po vjen edhe vetë guvernatori, ha? Kushdo që do të kap Zorën, do fitoj shumë pikë tek shkëlqësia e tij. Po, do dalim për gjuhët i vetë, Zoro? Zorro! E gjetët me të parën, Don Jose. Unë e di që të gjithë ju, zotrin të nderuar, keni një punë të rëndë, kështu që thasht t'ja u kurseja pak mundimin ju. Në fund të fundit, ju nuk e merrni mundimin as të mbroni veten ndaj intrigave të guvernatorit. Çfarë ke fjalën? Ne nuk kemi tradhtar si ti. As Don Carlosi nuk ishte, por guvernatori gjithsesi ja mori tokën atij. Ai foli kundër politikave të guvernatorit. Politikat e mizoris, këtë më shtesni ju? Veç kësaj, ju e dini që guvernatori do gjejt çdo pretekst për të marrë pronat tuaja. Edhe një nga një, ju të gjithë do të rrëzoheni para gryksisë së tij, përveç se nëse punoni të gjithë bashkë. Ju të tre, dilni andej. Ne do të rrim tu. Unë të asem në kurth të mes. Po, miqtë e mi, tani po bëni siç duhet. Vazhdoni kështu. Kush e di, edhe ju mund të bëni heroj si unë. Sajnat, na i këlla dora 1000 monedha ari. Por unë mendoj se mund të kishe fituar shumë më tepër. Po, guvernator, kam frikë se kjo është e vërteta. Don Carlosi dhe familja e tij janë tradhtar. Ata janë bashkuar me Zorën për të rrëzuar shkëlqësinë tuaj. E dija që u tregova tepër i butë herën e parë. Merë, tani e gjithë familja Pulido do të paguaj çmimin. Ushtar, në përkuaj!
jeni e sigurt këtu, zonja Pulido. Do keni mbrojtjen e kishës. Po burim, kush do ta mbroj atë? Krenari e marr. Çumashët e tjerë duhet ta marrin vesh këtë gjë. Shko shpejt. Buenas noches, miku im. Don Alejandro, ju nuk mund të rrini këtu, a nuk e shihni që po vinë ushtarët? Ne shohim vetëm një burr trim që përpiqet të mbrojtë drejtën e tij. Jemi me ju. Po do t'ju quajnë tradhtar, do t'ju marrin tokat dhe pronat. Kjo do të ndodhë gjithsesi, herët avon. Guvernatori po përdor çdo pretekst për të rrëmbyer Po pushtetin. djali juaj. Diegos do t'i bëj mirë, po të bëhet pa pritmas i varfër. Ndoshta do të bëhet burr më në fund. Ej, amiku im, jemi në dezodrim. Të ngrimi të luftojmë për atë gjë është e drejtë, të tre së bashku. 4, Don Alejandro. Zoro? E ndjej vetëm përgjegjës për problemet tuaja, Don Carlos. Por nëse ju më lejoni, unë jam gati të jap jetën në mbrojtjen tuaj. Më kuptoni? Ti ke luftuar gjatë kundër padrejtësisë dhe ke mbrojtur të pambrojturit. Këto janë ato gjëra ku edhe unë besoj. Ashtu edhe ne. Do të ishim krenar të luftonim për krah teje. Atëherë kështu le të bëhet zotrin. Ja ku janë tratarët. Sulmoni! Futuni në shtëpi, të paktën aty nuk hyn kuajt. Më pëlqen, tani janë qarkë si mi. Por këta minj kanë dhëmbë. Eja e na kap, maqok. Atëherë, çfarë po prisi ju? Kapini! Ata po t'jegin asjentën e Don Carlosit. Zoro ja tha të vërtetën. Kjo gjë mund të ndodhë edhe ne. Dhe nëse guvernatori do të vepoj kështu, ka të ngjarë që të ndodhi. Edhe kjo ju ra nga qielli. E keni falas. Ju lutem, Don Alejandro, tërzoni. Nuk dua t'ju lëndoj. Ti je një njeri mirë reshter, por i shërben një komandanti të keq. Gracias, signor Zoro. Shtëpia ka marrë zjarre, shter. Ju këshilloj që ju dhe njerëzit tuaj të largoheni sa më shpejt. Faleminderit, Zoro. Ushtar, të rishuni. Leni flakët të luftojnë për ne. Kapiten, Zoroja dhe 3 zotrinj kanë ngecur brenda. Po familje ti ku është? Ku ndodhet Luiza dhe vllai i saj Arakat? Ata nuk janë këtu. Zotri, familja Pulido është parë duke shkuar nga misioni. Janë duke kërkuar strehim, a? Jo në territorin tim. Tokat e misionit janë të pasura. Dhe nëse atë Felipe fshet tradhtar, unë do të sekuestroj edhe pronën e misionit. A e dëgjuat ata? Ai po merr edhe pronat e shenjta. Ai njeri nuk ka për të ndaluar kurrë. E kemi të gjithë punën pis, po nuk lëvizëm. Vamos, vamos!
Zoroja dhe zotrinj s'kam për të shfëtuar dot kur. Lërini të digjen. Ushtar, në kuaj, do shkojmë të misioni në ndjekje të tradhtarëve të tjerë. Është ende gjallë, dëgjo, ushtarët po ikin. Ata mendojnë se jemi në kurth dhe kam frikë se kanë të drejtë. Ka gjithmonë shpresë, Don Alejandro, por duhet të bëhesh i fortë. Jam i këputur, një plak i trishtuar. Dëshira ime e vetme është ai, djali im Torolak, Diegoja, të mund të bëhej një ditë si ti, Zorro. Atëherë çou, Don Alejandro, sepse kjo gjë mund të ndodhë. Oh, Santa Maria! Ti e dije? Tani, nëse ju më ndihmoni, kemi ende punë për të bërë. Unë jam me ty, Zorro, biri im! Tornado, e shpit këtu! Më fal, Tornado, ishte urgjente kjo gjë. Hapeni derën në emër të shkëlqësisë së tij, guvernatorit të Kalifornisë. Ky është vend i shenjtë, kapiten. Jo për shumë kohat. Nëse po strehoni tradhtar, ky do të jetë vendi për fermën time të re. Tani, hapeni portën. Në emër të paqes nuk do ta bëj. Atëherë në emër të guvernatorit do ta bëj unë për ju. Ushtar! Bëni gati topin! Dhe... Zjarë! Vraponi! Dera është e hapur, Ramon. Po, tani hajde brenda! Një strec deri në fund. Ushtar, arrestojni të gjithë dhe silleni me njëherë zënjushën tek unë. Zorro! Kapiten Ramon, kam dëgjuar që zonjushat su rezistojnë dot burrave me uniform, por nuk e dija që duheshin kaq shumë ushtar për t'ja humbushur mendjen zonjushave. Ai është Zorroja? S'ne që është ende gjallë. Përgjigja është e thjeshtë, guvernator. Kapiteni bën punë shumë të dobët. Hera e sa është kjo që i shpëtoi e treta? Ai gënjen, është i poshtër. Edhe ju ka thënë se një djalë i vogël e bëri lëmsh gjithë ushtrinë e tij, kështu? Ti gënjeshtari i ndyr. Pranojeni, kapiten. Ju jeni komandant pa vlerë dhe një burr kot fare. Vetëm se, sigurisht, jeni përgatitur të më mundi mua. Tek për tek. Ushtar! Çfarë frika caku? Hajde, Ramon! Kam dëgjuar se je i zoti me shpat. Të shohem se kush është më i zoti. Si thua? Mu këtu, tani, me njëherë. Apo mos ke frikë se humbet, kështu? Ramon, mos. Ma lini këtë mua. A i bandit mendje madh më poshtroi për herë të fundit. Tani do ta zgjidhim një herë mirë këtë punë. Ej, ushtar, dëgjoj këtu. Bëu gati të vdesësh.
Do të më thuash kur të kesh mbaruar në zemin tënde? Qeni ndyrë! Zoro, të lutem, nuk e pse bëm këtë. Mos po tallesh, Zoro jepi! Po, tregoja qefi. Atë Felipe. Gjithsesi. Këtë kam dërmën të bëj, miqtë e mi. A nuk është romantike? Qfar? Dreqin e keti fjallën. O, gjëra të kota, hëna, yjet, ne të dy vetëm bicati. Zoro! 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 Katalina, familja ime. Baba! Zemra ime qënë ke gjallë. Po, për sa kohë? Ku është Zoroja? Atje! Po të dobësohet shpata, kapiten? Ndërsa jeta jote po shkurtohet, Zoro. Së shpejti do të harosh në Kaliforninë e Jugut. Ashtu vërtet? Atëherë më mirë të ta lësh shenjën tani sa kam mundësi. Oh, edhe një gjë tjetër për ty. Aty, më mirë kështu. Çfarë? Nuk mund të ikësh tani. Tani do të filloj festa. Po, ashtu të lumt. Edhe tani, kapiteni dashur, mbledhi njerëzit e tu. Jepuni urdhrin, tani! Pa tjetër, mori krisur. Ej, ushtar, zjarë! Zoro, kujdes! Olle! Do të ma paguash për këtë, Zoro! Mjaft me kaq! Ushtar! Shkatrojni të gjithë! Tani! Daloni aty! S'kuptim ka kjo? Hapuni nga rruga ju të çmendur me mask. Jo, shkëlqësia juaj. Jemi këtu për të thënë që kjo betejë ka marrë fund. Gjithashtu, dhe regjimi juaj i territorit në Kaliforni. Çfarë? 7 zotrinj me maska mendojnë se mund të më mposhtin mua. Ushtar, hapni zjarr! Qindra njerëz shkëlqësia juaj, lopçar nga fermat tona, vendas nga kodrat, bujq nga arat, dhe janë me mira të tjerë si ata. Çfarë doni? Kërkesat tona janë të thjeshta, shkëlqësi. Ju do të ktheni gjithçka, tokat dhe pronat e Don Carlos, do të rindërtoni fermën e tij dhe do t'i jepni kontrollin e Kalifornisë së Jugut Don Alejandros, që ta administroj në emrin tuaj. Don Alejandro, ti tradhtar, do të fshikulloj, do të... A e shikon si ndjesh kur të trajtojnë si qenë guvernator. Ne zotrinj tani jemi mbledhur bashk.
Ne kemi shumë më tepër njerëz se keni ju ushtar. Ne i qeverisim Kaliforninë e Jugut tani. Jo ju, dhe nëse ju përpiqeni sërish të keq trajtoni njerëzit tan, ne do të vijmë në veri, në Monterey dhe do t'ju rrësojmë. Ashtu të lumt, baba. Ushtar! Unë ju urdhëroj të mos veproni. Kjo nuk mbaron me kaq, Don Alejandro. Për të mirën tuaj, guvernator, shpresoni që ka mbaruar. Rester. Faleminderit, miku im. Ju i shpëtuat jetën djalit tim. Edhe ai timen. Mirupafshim, zotërinj. Oh, Luiza! Oh, Zoro, sa më bëre qefi që je mirë, por... Çfarë ke, Luiza dashur? Dukesh e turbulluar. Zemrën time e kam cop. Ndjenjat e mia për ty janë të forta, por ndjej se më ka tërhequr dikush tjetër. Dhe mbas se të ka thënë diçka ai si... Gjeta këtë trëndafilin, delikat, rrezëllitës, më i bukur nga të gjithë në kopshtin tim. Por sa keq, ai vyshket përpara bukurisë tënde të përkryer, zonjush. Diçka të tillë apo jo? E si mund ta... Oh, mos. Oh, jo. Oh, bën mirë të mos jesh. Au! Diego? Au! Çfarë dreqi bëra unë? Ti mendon se kjo ishte? Ti mendon se do të bie në krahët e tu? Më lejo të them diçka, zotëri. Ju ende s'keni filluar të më vini rrotull. Do ju duhet punë për këtë. Që tani e tutje dua më shumë romancë dhe shumë aventurë dhe... Edhe? Dhe sillu mirë me Tim vëlla. Nuk e kuptoj. Ajo dashuron dy djem të ndryshëm. Tani doli që jam vetëm unë. Edhe tani ajo nxehet. A do t'i kuptoj dot ndonjëherë femrat unë? Dale të shoh nëse e shpjegoj unë këtë bir. Jo. Dhe natyrisht guvernatori bëri atë që i thanë zotërinjt. S'kishte rrugë tjetër apo jo. Ai ktheu atë që kishte vjedhur dhe rindërtoi fermën e babait tim. Se ai e dinte që po të mos e bënte, Zoro do të vinte prapë.